Isha këtu, krijuam shoqërinë, raportin, miqësinë ndoshta për diçka më shumë, ngeli këtu. Nuk funksionoi. Pa, edhe edhe më njajnohesh vllai. Po e di po do atë pjesë, po mos e vrit me të Jo, ja, janë gjëra, po unë e kuptoj se ty të preket morali te kjo gjë, këtë këtë gjë e kuptoj unë, prandaj je mërzit ti ke dy ditë, këtë e kuptoj shumë mirë unë. Prandaj po ta them se mos të ishte morale, do të ngacmoja edhe unë. Po është morali dhe unë të kuptoj. Por, zemra, për çka ke ardhur në fund ditës? Ke ardhur për atë që ke ke shtëpia? Jo, jo. Për veten? Puna ashtu, puna ashtu, që neve, neve këtu mrena mund, unë mendoj kështu që ne këtu brenda mund të bëjmë shumë gjëra, shumë situata, shumë sjellje, por ama jashtë duhet të tregojmë që vlla jemi koherent me atë gjënë. E ka, më ka dalë kjo gjëja. Përflitet që është kështu. Unë po tregoj që nuk është kështu or vlla kjo punë, se po të kishte qenë kështu, o shok, unë marova punë. Tre ditë, marova punë, vlla, se ma dhanë sfidën, e çova deri në fund, ajo gocë nejti në shtëpi, se ky ishte gjykimi. Mhm. Ajo gocë nejti në shtëpi, unë i preferum, domethënë, ato gjykimi bo, po marr unë një mesazh, po. jemi në rregull me njëri tjetrin. Mhm. Por nuk është vetëm kaq.